I shkurtër ka qenë qëndrimi i Ramush Haradinaj brenda gjykatës speciale. Ish komandanti i UÇK-s dhe i dorëhequri nga posti i kryeministrit u mbrojt në heshtje pranë hetuesve të specialës në Hagë të Holandës. Prokuroria nuk ka shprehur ose nuk ka paraqitur ndonjë obligim tjetër timin për prokurorin, për gjykatën. Pra këtë obligim sapo e kreva që kisha. Arshia pse kam dhënë ndërheqje është ka të bëjë shumë me nocionin e shtetit të sovranitetit. Nuk kam dashur me pru kryetarin e qeverisë, shtetin, kryeministin. Sot ka ardhe Ramush Haradinaj. Haradinaj që e ka për balin e tret me drejtsin ndërkomtare, rikonfirmaj se është i dyshuar për nuk e di për çfarë vepra, për deri sa thot se nuk pret që të ngritet akt akuzë ndaj ti. Jo për me fshe diçka për i publikut, por nuk ka një materie, një përmbajtje me cilën jam njoftue për çka bëhet fjalë, po me që ligji ma lejon, pra e këshilla ligjore ka qenë që mos me hy në diskutim të përmbajtjes, nëse ka. Edhe nga Haga, politikanit që dyherë ishte kryeministri i Kosovës bëri politik. Ai thirri përzgjedhje të shpejta parlamentare pas dorëheqjes së parevokueshme shkaku i flasjes për intervistim. Ndihmën në procesit politik, ndihmën populli e kemi shtarmundu, duhet me qitë prapë në zgjedhje. Gati në kohë të njëjtë me Ramush Haradinajin për të marrë në pyetje në zyrën e prokurorit të specializuar, ishte edhe Jakup Krasniqi. Ish krye parlamentare dhe ish zëdhënës i UÇK-s nuk tregoj se në çfarë cilësi u paraqit këtu në Hagë. Ne kryjmë një obligim që kemi pasë që thamë një ligjor, besoj që kryjmë detyrat dhe obligimet që kemi, konfirm ligjeve që janë në fuqi, ju faleminderit që keni ardhur dhe gjithë mirat për juve. Në valën e fletëthirjeve të fundit nga gjykata speciale, janë thirrur për intervistime edhe i shefi i shtapit të përgjithshëm të UÇK-s Bislim Zyrapi e disa e prorë tjerë të ushtrisë qlirimtare.